Në dyqanin tim, kur hapa fillim, ka pasur punë, ka pasur fluks. Ishin moshat të vogla, të reja që vinë në shkollë të mesme dhe shkollë të veçare. Kishte fëmijë. Tani janë rritur, kanë ikur në emigracion. Nuk kam më shtesë që të shtohet popullata. Ka ngelur në vend, numëro. Ka ngelur vetëm 60 veçar dhe lart. Jemi familje punëtorësh, punojmë që të sigurojmë të ardhat tona. Po spati punë dyqani, spati punë mulliri, unë do kërcas tek toka. Do ikin u lovë dhe mbjellivan, kam mbjell nga 6 dhe mbjellivan. 196.